Veriu I Shqipërisë ka munges të aftësive profesionale të punonjësve në raport me tregun e punës, në dalim me pjesën tjetër të vendit, I cili vuan nga mungesa e kulturës. Pas një studimi të realizuar nga UNDP-ja në Shqipëri, u pa se të gjithë sektorët e veriut të vendit kanë munges të personave të kualifikuar. Si pas drejtores të zyres e punës në Shkodër Rozafa Zmijani, me I prekshmi është turizmi, njëndër strategjit kryesore të biznesit dhe punës. Ajo që vlen për gjithë Shqipërinë ishte interesante sepse e para dilte mungesa e kulturës së punës. Kurse për pjesën e rajonit të Veriut dilte e para mungesa e aftësive profesionale në përputhje me tregun e punës. E kemi ditur pothuajse dhe jemi munduar të vëmë, si të them, atë të shohim edhe pikat e dobta në cilat sektor kryesisht është kjo. Përgjithsisht gjithë sektorët kanë mungesë në lidhje me aftësitë profesionale, kryesisht po vuan shumë sektori turizmit. Problemi I dytë I shfaqur në veri është mungesa e kulturës. Mungesë etike dhe komunikimi që në aplikimin në zyrat e punës. Dhe dyta del të mungesa e kulturës së punës. Shpesh kemi mungesë etike, mungesë komunikimit në lidhje me gjetje një vendi punës, gjatë që ne shohim për çdo ditë në lidhje me intervistat e punës. Për të përmirësuar më shumë kulturën, zyra e punës në Shkodër ka filluar aplikimin e kurseve dyjavore. Ne kemi filluar kurse dyjavore për soft skills. Kjo ka lidhje me aftësinë punë, si të bëjmë një CV, si të komunikojmë, domethënë janë një varietet sapo ka filluar kursi I parë. Ideja është që të shtrihet në të gjithë punëkërkuesit e pa punë në vazhdimsi. Në këtë studim bie në sy punësimi ulët I grave. Zmijani shprehet se kjo ndodh për arsye sa I është përqendruar në punët që zakonisht I bëjnë burrat, duke filluar nga energjetika apo minierat. Shumica e bizneseve të cilët kanë numrin më të konsiderueshëm aty të punësuarve në këtë studim I përkasin minierave dhe pjesës hidroelektrike, hidroenergjetike. Për sa I përket të ardhmes, bizneset janë të interesuar edhe në fasoneri, për kamarier, banakier dhe padyshim edhe tregu call center. Në të gjithë veriun u përfshin 456 ndërmarrje si pjesë e studimit, me në kryeminierat dhe prodhimin e energjisë.